Cilën kujton kështu momentin më të rënd të luftës në Kosovë? Ndoshta që ka ose në betejë drejt për drejt ose në humbje ndaj ushtari që ka pas momente të rënda shumë, edhe se nëse kam mi kujtu se në luftë ki momente situata që vdekja është e dëshirueshme. Adin në qatë që të lashtet mëdha, mundimet mëdha, ndjodhet mëdha, adin ka e s'ki rrugdalje, je i rëthum, apo shka vëdi une, ka herë njeri e dëshërën vdekin e stesi shpëtim. A ke pas si moment? Ka pas si moment. A mund është me ndame neve, ku kanë konkretisht ndoshta që... Në krasi kam pas ma shumë se situata tila, po në Kosovë situatat më të vështira janë kur i sheh civilt, për shembull, unë kam shtabin përgjithësi kam pas në bjeshtë e Berishës, fshatin Divjak. Nga gjitha anët janë strehu qytetarët. Fshati Divjak, për shembull, është ajo pjesë e fshatrave Divjak, Novosel, Berish, janë ndoshta vetëm kur koma e serbit nuk ka shkel. Që ka pas më shumë të popullsi civile. Po kanë pas 50.000 civil. Nëne kanë qenë shumë mirë të organizuar. Po sa shkoj kjo lufta vazhdoj kë, ata usoshin rezervat. Njerëzit nga uria edhe nuk u strahojshin, po delshin, eshin në për territorit lire, humshin ditën, vishin të njësit tona, a ka diçka për moshqyja, po diçka situata jazërën... Barë dy fesht, edhe me rujt frontin e sigurinë e tyne edhe... Sidomos 8 ditë të fundit ne kemë pas ofanzivë, se atë kur ka vendos, Milošević mu dorëzu, ka dash të aprofundoj luftën pa u që kënë, mos tjetë faktor, të shkatroj, që në kokë. Edhe ka qenë, kemë pas shumë gjujtje artillerike, shumë një sulm pa parë, dhe më thonë, edhe civilt u godishin, ka pas viktima shumë, edhe mrena civilve. A kënë që kjo nështë beteja më rënë në Kosovë, ose aja sfida më e madhe që ke pas? Po, konë, të ato ditë e fundit, konë beteja më, sepse ata patën vendos që dorëzohen, por jo, mos të ketë u që ke. Pjesa e vetme që ata nuk e kontrollonin, edhe se e dishin që aty është edhe shtabi i përgjithshëm, aty ishte në institucione tjera, si Kosova Lirë, Kosova Presi, po ishin krejtë, edhe ata thashin si me marrin atë me pikave të institucioneve, shtabit përgjithshëm. Në fakt edhe është përbën të që kështë s'ka mund që ke. Edhe ka qenë dy vështira. Atër kanë qenë edhe mungese municioneve, rezervave ndryshme, kur gjo më nuk hiken në Kosovë. Veç si delshin u shpraste Kosova, me dhunë, normal u shpraste nga civil. Nuk mu keme arë as municion, as armatim, as njeri, as përforcim në Kosovë. Që ato, ditë e fundit ka qenë vërtet ditë... Ditë matrona ndoshta për Kosovën.